Votimi elektronik është thelbësor për zgjedhje të lira, të ndershme dhe jo të blera. Kështu është shprehur nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho gjatë takimit me zëvendësministrin e punëve të jashtme të Italisë. Votimi elektronik është thelbësor për zgjedhje të lira, të ndershme dhe jo të blera. Kështu shpreh nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho gjatë takimit me zëvendësministrin e punëve të jashtme të Italisë, Amendola. Zoti Spaho tha se majoranca ka provuar në zgjedhjet lokale se nuk do votë të lire të ndershme ku rezultati i zgjedhjeve ishte i manipuluar për shkak të blerjes masive të votave, si në Dibër dhe Kolonjë. Ka pasur denoncime të shumta nga votues, organizata joqeveritare të cilat kanë dëshmuar se votimi është bërë nën presion. Jemi të shqetësuar, tha Spaho, duke shtuar se majoranca është duke lejuar kultivimin e kanabisit për të blerë më pas votat.